Xhudistja Distria Krasniqi ka siguruar medalje olimpike Kosovës nga Lojërat Olimpike të Tokios. Krasniqi mundi kundërshtaren e saj nga Mongolia për të kaluar në finale. Kjo arritje sjell që Xhudistja nga Kosova të fitojë një nga medaljet kryesore në finalen e lojrave në Tokio. Është era e dytë që Kosova merr pjesë në Lojërat Olimpike dhe po ashtu medalja e dytë. Medaljen e parë të arit e ka fituar Xhudistja Majlinda Kelmendi në vitin 2016 në kategorinë deri 52 kg në Lojërat Olimpike.